duke pasur parasysh që mediume pro BD-s, pro qeveris, kanë incizuar momentin e vendosjes së kryqit në vend që të paraqiten në pushtetin lokal në Tetov, që të marri masa, në vend që policia të ndaloj instalimin e këti objektit të jashtëligjshëm, ata janë pjesëmarrës në këtë vepër që është kundër ligjit. Pra, ne vlerësojmë që BD-i dhe LSDM me qëllime për të defokusuar opinionin nga shumë çështje tjera që kanë të bëjnë në nivel lokal, por edhe në nivel qendror me publikimin e listës, kanë inskenuar këtë rast në bashkëpunim sigurisht me element brenda Kishës Ortodokse Maqedonisë.